Një grup ekspertësh të jashtëm të administratës amerikane të ushqimit dhe barnave priti të rekomandojë dhënien e autorizimit për vaksinën kundër koronavirusit prodhuar nga kompania Moderna. Presidenti zgjedhur Biden dhe nën presidenti Pence konfirmuan se do të vaksinohen së shpejti kundër koronavirusit. Qeveria amerikane konfirmon sulmin kibernetik ndaj agjencive federale, ekspertët thonë se ajo që dihet mund të jetë vetëm maja e icebergut. Mirëmbrëma dhe mirë se vini në programin e Zërit të Amerikës Ditari, unë jam Menada Zaimi. Në këtë emision do të ndiqni në Tiranë ushtruesja e detyrës presidentes Kosovës Vjosa Osmani mbajti sot një fjalim në parlament ku bëri thirrje për bashkëpunim të ngushtë mes dy vendeve. Ndërkohë ekspertë në Kosovë thonë se vendi duhet përgatitet mirë dhe me fakte për të kërkuar dëmshpërblim nga Serbia. Sot një grup këshilltarësh të jashtëm të administratës amerikane të ushqimit dhe barnave pritet të rekomandojnë dhënien e autorizimit për përdorim emergjent vaksinës kundër koronavirusit të prodhuar nga kompania Moderna. Vendimi i grupit ka të ngjarë të merret pas orës 3 pasdite, ndërsa nesër pritet autorizimi nga administrata. Vaksina e Modernas është zhvilluar me një teknologji të ngjashme me atë të Pfizerit, duke përdorur acidin ribonukleik, por nuk mund të ruhet në temperatura shumë pak më të ulta se sa vaksina e Pfizer Biotechut. Kjo e bën atë një opsion më të mirë për zonat e thella dhe rurale. Të dy vaksinat janë rreth 95% të efektshme në parandalimin e smundjes, bazuar në provat klinike të fazës fundit. Shtetet e Bashkuara kanë shkruar një marrëveshje me Modernën për të siguruar deri në 200 milion doza. Pritet që këtë muaj ato të marrin 20 milion dozat e para. Vaksina Moderna sjepet në dy doza me distancë prej 28 ditësh nga njëra tjetra. Do të shohim të tjera zhvillime. Franca njoftoi se presidenti Emmanuel Macron është prekur nga COVID-19. Në njoftim thuhet se presidenti u testua më një herë pasi u shfaqën simptomat e para, por nuk u dha më shumë hollësi se çfarë simptomash kishte. Presidenti thuhet në njoftim do të izolohet për 7 ditë, ai do të vazhdojë të punojë dhe të kujdeset për veprimtarinë e tij në distancë. Presidenti Macron mori pjesë në samitin e Bashkimit Evropian në fund të javës kaluar, ku ai zhvilloi mes të tjerash një takim dypalësh me kancelaren gjermane Angela Merkel, ndërsa të mërkurën u takua me kryeministrin e Portugalisë. Presidenti zgjedhur Joe Biden do të bëjë vaksinën e koronavirusit javën e ardhshme, thënë zyrtarët e ekipit të tranzicionit mërkurën. Ndërkohë nën presidenti Mike Pence do të bëjë vaksinën të premten, njoftoi shtëpia e bardh. Si presidenti i zgjedhur Biden, ashtu dhe nën presidenti Pence do t'i bëjnë vaksinat publikisht në një përpjekje për të rritur besimin tek siguria e vaksinës, e cila do të vjetë gjërësisht në dispozicion të publikut vitin e ardhshëm. Presidenti Donald Trump do të marrë vetë vaksinën sa po ekipi i mjekësor të përcaktoi se kur është më mirë, tha të martën sekretarja shtypit shtëpisë së bardh, Kayleigh McEnany. Një kompani me qendër në Australi po përgatitet të shpërndajë testin e parë për COVID-19 pa recetë, i cili mund të përdoret në shtëpi pasi siguroi të martën autorizimin për përdorim urgjent nga administrata ushqimit dhe barnave e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Testi i kompanisë Loom ofron një tampon nga hunda që mund të lidhet me një pajisje në telefonin inteligjent dhe që u jep përdoruesve rezultatet për 20 minuta. Kompania bëri publike pamjet e testit që po prodhohej të demonstruara në një laborator, si dhe pamjet nga një udhëzues që vjen me kompletin e testimit. Gjithkush mbi moshën 2 vjeçare, përfshirë ata që nuk shfaqin simptoma, mund ta bëj testin, tha FDA-ja. Lajmi pason autorizimin e testit të parë me recetë për COVID-19 për përdorim shtëpiak muajin e kaluar dhe të një sistemi testimi pa recetë që lejon një laborator të propunojë mostrat e hundës të marra në shtëpi javën e kaluar. Miratimi do të ndihmojë në zgjerimin e qasjes së amerikanëve tek testimet, do të lehtësojë barrën e laboratorëve dhe testeve dhe do të ofrojë më shumë mundësi testimi, tha komisioneri i administratës së ushqimit dhe barnave Stephen Hahn në një deklaratë. Gjithsesi, agjencia paralajmëroi se ashtu si me teste të tjera, një përqindje e vogël e rezultateve mund të jetë e pasaktë. Kompania Loom tha se do të dërgojë mbi 100.000 teste në ditë që nga janari 2021 dhe planifikon të prodhojë si dhe të dorëzojë 20 milion teste për COVID-19 në Shtetet e Bashkuara brenda gjysmës së parë të vitit 2021.
Do ndalemi të shohim të tjera zhvillime. Qeveria amerikane konfirmoi dje se një fushatë e fundit hakerimi preku rrjetet e saj dhe tha se sulmi ishte I madh dhe në vazhdim. Hakerat, të cilat besohet se punojnë për Rusin, kanë monitoruar trafikun e brendshëm të emailëve në departamentet e thesarit dhe tregtisë, njoftoi agjencia e lajmeve Reuters në fillim të kësaj jave. Duke cituar disa persona që thanë se drueshin se ajo që ka ishtë zbuluar deri më tani mund t'ishte vetëm maja I icebergut. Kjo është një situatë në zhvillim dhe ndërsa vazhdojmë të punojmë për të kuptuar shkallën e plot kësaj fushate, ne dim që ai ka prekur rrjetet brenda qeverisë federale, thuaj në një deklaratë përbashkët të lëshuar nga FBI-a, Agjencia e Sigurisë Kibernetike, Agjencia e Sigurisë Infrastrukturës dhe Zyra e Drejtorit të Zbulimit Kombëtar. Presidenti Rus Vladimir Putin hodhi poshtë sot një investigim mediatik që identifikonte përgjegjësit për helmimin e udhëheqësit të opozitës Aleksej Navalnyj si vrasës të caktuar nga shteti. Gjatë konferencës vjetore për shtyp, zoti Putin e quajti raportin një trill dhe tha se zoti Navalnyj nuk ishte aq I rëndësishëm sa të ishte shënjestra e një sulmi të tillë. Zoti Putin akuzoi se zoti Navalnyj kishte mbështetje nga agjencitë amerikane të zbulimit. Sipas faqes investigative, Bellycat, një njësi elite armëve kimike brenda strukturave të zbulimit rus, gjurmoi gjatë tre viteve të fundit opozitarin Aleksej Navalnyj. Presidenti Putin foli për një sër temash gjatë paraqitjes së tij të enjtën, përfshirë administratën e ardhshme të presidentit të zgjedhur Joe Biden. Ai tha se shpreson se ndryshimi I presidentit në janar do të ndihmojë në zgjidhjen e disa çështjeve të vështira në marrëdhëniet SBA-Rusi. Komuniteti Amerikan I zbulimit thot se presidenti Rus Putin urdhëroi një fushatë që synon të zgjedhjet presidenciale amerikane të 2016-s me qëllimin për të ndihmuar presidentin Donald Trump të fitonte. Zoti Putin I hodhi sërish poshtë akuzat për ndërhyrje të Rusisë në zgjedhjet amerikane. Në Tiranë, ushtruesja e detyrës së presidentit Kosovës, Vjosa Osmani, mbajti sot një fjalim në parlamentin e Shqipërisë, ku bëri thirrje për bashkëpunim të ngushtë mes dy vendeve. Zonja Osmani tha para ligjvënësve të Shqipërisë se Serbia nuk ka ndryshuar as pak në raport me vendet e rajonit dhe se gjenocidi I saj kundër popullit Kosovës është një vërtetë pandryshueshme. Korrespondenti ynë, Liriana Golli, njofton nga Tirana. Ushtruesja e detyrës si presidente e Kosovës, Vjosa Osmani, mbajti sot një fjalim para parlamentit të Shqipërisë në vazhdim e një vizite tre ditore, ku po thekson nevojën dhe hapësirat e gjera të bashkëpunimit mes dy vendeve. Zonja Osmani tha para deputetëve të Shqipërisë se Serbia nuk ka ndryshuar dhe se Tirana e Prishtina duhet të ndalin gjuhën e urrëties antishqiptare të saj dhe përpjekjet e Beogradit për të fshehur krimet e luftës kundër shqiptarëve të pafajshëm. Ekziston vetëm një e vërtetë që ka ndodhur para syve të gjithë botës. E ajo është që Serbia kreu gjenocid në Kosovë, kurse Kosova e mbrojti pragun e shtëpisë së saj. Ky kapitull zonja dhe zotri po ashtu na mëson se rinia briljante shqiptare, ajo në Kosovë, në Shqipëri e çdo kund tjetër, e mërgata jone jashtëzakonshme, janë potenciali ynë më I madh. Prandaj detyre jona është të punojmë që ata vendin e tyre të ashojnë si vend që nuk e meriton braktisjen. Ushtruesja e detyre si president e Kosovës, Vjosa Osmani, tha se bashkëpunimi mes dy vendeve në ekonomi e diplomaci është I domosdoshëm dhe mëse I dobishëm për popullin shqiptar, gjë që nuk e pengon dot rregulli formal I kufive. Bashkëtesa do të arrihet si deshën të parë tan, tha ajo, si deshëm ne dhe si duan fëmijët tan. Prandaj të punojmë bashkë të gjithë, si dy shtete sovrane, me dy flamuj, por me një shpirt që kur nuk ka mundur askush ta mposhtë. Si populli më paqëdashës, më pro-evropian e më pro-amerikan, dhe ti tregojmë botës mbarë se ne mund dhe do t'ja dalim. Ti kthejmë dallimet tona në forcë për të shtyer shtetet tona përpara. Kosova, zonja dhe zotri, nuk ka nevojë për tra të vendosur nga Shqipëria. Në kohën e integrimit evropian, vendosja e çfarëdo bariere komunikimi
në mes të dy vendeve tona është kundër frymës së lëvizjes së lirë dhe forcimit të marrëdhënieve ndërshtetërore e ndërshqiptare. Zonja Osmani ftoi deputetët e Shqipërisë të japin ndihmën e tyre që flamuri i Kosovës të renditet midis flamurive të shteteve të tjera të NATO-s dhe të Bashkimit Evropian. Ajo kujtoi se si familjarë të saj kishin ndruar jetë edhe në burgjet e Serbisë edhe në burgjet e Shqipërisë pas vendosjes së kufive mes shqiptarëve pas luftës së dytë botërore, gjë që u ka ndodhur edhe qindra e mijëra familjeve të tjera shqiptare. Kjo histori e dhimbshme e ndarjes së familjeve, por e vuajtjeve në të dyja anët e kufirit. Është histori e qindra familjeve shqiptare, e mira familjeve shqiptare. Por, le të jetë guximi i tyre, e i secilit shqiptar për të thënë jo regjimeve të dhunshme, regjimeve shtypse, udhërrëfyes për secilin prej nesh, në rrugën tonë drejt demokracisë së konsoliduar e drejt një Kosove e një Shqiprie, kur rinia jonë krenohet me vendimet që i marrim ne, si përfaqësues të tyre të zgjedhur. Zonja Osmani pati sot një takim me kryeministrin Edi Rama dhe nesër pritet të takoj politikanë të tjerë të Shqipërisë. Ajo takoi një ditë më parë presidentin e Republikës së Shqipërisë Ilir Meta ku në një konferencë të përbashkët zonja Osmani kërkoi që kuvendi i Shqipërisë miratojë një rezolutë që dënon genocidin serb në Kosovë. Të dy krerë shtetëror diskutuan për integrimin e Kosovës në NATO dhe Bashkimin Evropian, si dhe liberalizimin e vizave për shtetasit e saj. Për Zërin Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë. Gjatë muajve të fundit, Kosova dhe Serbia kanë zhvilluar bisedime në Bruksel, por pa ndonjë përparim mbi pretendimet financiare, çështjen e pronave, pensioneve dhe dëmeve të luftës së viteve 1998-99. Në një debat mbi mënyrën e zgjidhjes së këtyre problemeve, ekspertë të këtyre temave thanë se Kosova duhet përgatitet mirë me fakte për të kërkuar dëm shpërblim nga Serbia. Mollësisht njofton korrespondenti ynë Leonat Sheu. Raundet e fundit të bisedimeve Kosovë-Serbi për normalizimin e marrëdhënieve ndërmjet tyre janë përqendruar rreth pretendimeve financiare e pronave, por pa ndonjë parafrim qëndrimesh. Gjatë një debati të organizuar nga Instituti Demokratik i Kosovës mbi këto çështje, ish zyrtar të institucioneve të Kosovës, analistë dhe organizata për mbrojtjen të drejtave të njeriut, thanë se mungesa e përgatitjes nga ana institucioneve të Kosovës do të jetë sfidë në përmbushjen e kërkesave të saj në kuadër të bisedimeve. Ish ministri i ekonomisë dhe financave në qeverinë e Kosovës, Ahmet Shala, tha se pas shpalljes së pavarësisë së Kosovës, institucionet janë zotuar të marrin përsi për borxhet që i takojnë Kosovës si pjesë e ish Federatës Jugoslave, por jo dhe ato të periudhës së pas vitit 1989, kur është hequr autonomia. Çdo borx tjetër, pas 22 marsit të vitit 89, pra pas marrjes së kushtetutës së Kosovës, çdo borx që ka marrë Serbia përkatësisht Jugoslavia, qoftë aja vjetra, qoftë kjo tjetra, dhe që nuk e kanë aprovuar organet legjitime të krahinës autonome të Kosovës, ose institucionet të unmikut më vonë, ose institucionet të përbashkëta në pas vitit 2000, nuk mund të konsiderohen obliguese ndaj Kosovës, sepse Serbia dhe Jugoslavia kanë vazhduar të nënshkruajnë borxhe edhe gjatë viteve 90, edhe pas vitit 2000, edhe faktikisht duke pretenduar se Kosova është pjesë përbërëse e saj. Bekim Blakaj nga Fondi për të Drejtën Humanitare në Kosovë tha se çdo viktimë gjatë luftës në Kosovë ka të drejtë të kërkojë kompensim nga shteti përkatës. Ai tha se varrezat masive të zbuluara në Serbi, proceset e gjykatës së Hagës ndaj ish Jugosllavisë dhe mbajtja palizhme e shqiptarëve në përbuzhjet të Serbisë janë disa nga dëshmitë që mund të përdoren për të kërkuar kompensim. O mendoj që shtrimi i temës së reparacioneve në trezën e bisedimeve se paku për këto kategoritë viktimave që unë i përmenda, e që mund dokumentohen, do të ishte një veprim i duhur nga pala kosovare. Mirë po do ditur se edhe familjarët e viktimave jo shqiptare duhet të kenë të drejtën e njëjtë që të dëmshpërblehen për vujtjet e tyre. Dhe këtë pala kosovare duhet ta ketë parasysh. Ligjëruesi i politikave sociale, Artan Mustafa, tha se zgjidhja e çështjes së pensioneve do të jetë vështirë realizueshme dhe se ekipet e Kosovës duhet të përgatiten me fakte për çdo pretendim financiar kundrual Serbisë. Unë për diskutimeve të deri sotme nuk kam pa shumë raporte dhe më të antartume prej institucioneve zyrtarët Kosovës lidhje me gjitha këto aspekte. Edhe për shembull gjatë emrimit të përfaqësuesve në ekipet negociatore, shpesh është folë për memorien e tyne individuale që kanë, dhe me thamë, përvojën në bisedime, mirë po, dhe me thamë, kjo është shumë pak
nga këtë ndështrimi, do më thonë si përgaditje për adresimin e gjitha këtyre temave, kaq të rëndësishme që kërkojnë detaje dhe hulumtim. Kosova dhe Serbia vazhdojnë ta shohin çështjen e dëmeve të luftës në mënyra të ndryshme dhe rrjedhimisht sipas ekspertëve. Kjo do të jetë një nga temat më të vështira në procesin e bisedimeve që tashmë po hyn në vitin e 10 të tij. Për Zërin e Amerikës, Leonat Sheu, Prishtinë. Gjatë këtij viti, numri i gazetarëve të burgosur në botë arriti në 274, që shënon dhe një rekord të ri. Sondazhi i përvitshëm i Organizatës për Lirinë e Shtypit, Komiteti për Mbrojtjen e Gazetarëve, rendit Kinën, Turqinë dhe Egjiptin si vendet me numrin më të madh gazetarëve të burgosur. Trazirat në Bielorusi dhe Etiopi çuan rritjet e arrestimeve, ndërkohë që protestat në Shtetet e Bashkuara sollën një numër të pashembullt ndalimesh. Në Kinë, ndërsa dilin në sipërfaqe të dhënat e para për virusin vdekje prurës, gazetarët ju drejtuan medjave sociale për të njoftuar rreth tij. Pekini reagoi duke i burgosur. Sulme të ngjashme nga qeveritë e ndryshme sollën një rekord prej 274 gazetarësh të burgosur në të gjithë botën. Për shifra më e lartë për sa i përket burgimeve për dy arsye. Njëra është reagimi ndaj pandemisë dhe kjo ka sjellë shtimin e akuzave për lajme të rreme kundër gazetarëve në shenjë hakmarrje për raportimin e pavarur. Së dyti janë arrestimet për shkak të protestave. Pandemia e ka shtuar urgjencën për të kërkuar drejtësi për të arrestuarit. Të paktën dy gazetarë humbën jetën nga COVID-19 në para burgim, ndërsa familja e një gazetari tjetër të burgosur në Kirgistan, Azimjon Askarov, beson se edhe ai ka vdekur nga virusi. Në një pandemi globale si COVID-19, një dënim me burg për gazetarët mund të jetë një lloj si një dënim me vdekje për ta, sepse në burg nuk ka distancim social. Burgjet janë vatra të infeksionit. Të dhënat e komitetit na japin një pamje të përgjithshme të gjendjes, por gjatë këtij viti pati shumë më tepër gazetarë që u ndaluan dhe më pas u liruan. Në Shtetet e Bashkuara, më shumë se 117 u ndaluan ose arrestuan për pak kohë, kur ishin duke mbuluar protestat për padrejtësi racore ose për zgjedhjet presidenciale. Protestat kanë qenë gjithmonë një mjedis tepër i rrezikshëm për gazetarët, krahasuar me goditjet e tjera që ata marrin. E gjitha filloi me vdekjen e George Floydit në 25 maj, në 26 maj pam sulmin e parë ndaj një gazetari që mbulonte protestat, ndërsa më 29 maj arrestimin e parë të një gazetari. Gjatë gjithë vitit 2020 kemi dokumentuar 117 gazetarë të arrestuar ose të ndaluar. Protestat në Bielorusi çuan në një rritje të arrestimeve, gjithsej 10 që nga rizgjedhja debatueshme e presidentit Aleksandr Lukashenko. Në Etiopi, e cila kohët e fundit kishte dhënë shenja më premtuese, u arrestuan disa gazetarë për mbulimin e trazirave në rajonin Tigray. A të shirojnë Bielorusia dhe Etiopia të bashkohen Kinës, Turqisë, Egjiptit, Arabisë Saudite në listën e vendeve që burgosin gazetarët si hakmarrje ndaj punës së tyre? Do të shpresoja që jo. Në një vit kur njerëzit kanë më shumë nevojë se kur për lajme të pavarura, numri rekord i gazetarëve të ndaluar për raportimet e tyre është një prirje shqetësuese. Punonjës të sektorit të teknologjisë, të cilët u zhvendosën në San Francisco për të punuar për kompanitë Google, Facebook, Twitter dhe kompanitë të tjera, tashmë po zhvendosën në pjesë të tjera të Shteteve të Bashkuara ku kostoja jetesës është më e ulët, ndërsa vendi është goditur nga pandemia. Për punonjësit e sektorit të teknologjisë, viti 2020 ka patur disa aspekte pozitive. Shumica mund të punojnë nga distanca. Google ka thënë se punonjësit e saj do të punojnë nga distanca, të paktën deri në korrik të vitit 2021. Twitter dhe së fundmi Microsoft ka njoftuar se punonjësit e tyre mund të punojnë nga distanca për gjithmonë. Një kthesë interesante kjo për kompanitë të famshme për joshin e punonjësve, duke ofruar atyre dreka, pije dhe masazhe në zyrat e kompanive. I know a lot of people who just really just came just for the job. Njoh shumë njerëz që zhvendosen vetëm për vendet e punës.
Pra situata komplikohet nëse punon nga shtëpia dhe nuk e kushtet e duhura, sidomos kur ndan apartamentin me dikë tjetër. Prindër e dy fëmijëve, Douglas jeton në Oakland të Kalifornisë. Tani ai po mendon të zhvendoset pasi kompania e tij lejon punën nga distanca. Ai thotë se çmimet e larta të shtëpive janë vendimtare për të. Tregu konkurent në Oakland nuk i ka dhënë atij mundësi të blejë një shtëpi në atë qytet. You have right now in Silicon Valley. Lugina e Silikonit ka një koleksion të shumë llojshëm talentësh, ndoshta më të madhi në botë. Këta talentë vijnë nga Barbota, tani ata po largohen. Now that talent is dispersing. Kyle Dobbitz dhe Mara Van Ellis, që ka një bebe dyveçare, po largohen nga apartamenti i tyre modest, nga ku kanë punuar në distancë që nga muaj mars. Dobbitz, i cili punon për Google, po zhvendoset tek zyrat e kompanisë në Munich të Gjermanisë, ku kosta e jetesës është më përballueshme. Në Gjermani, parqet dhe muzeumet janë më të hapura se në Shtetet e Bashkuara. Ata thonë se nëse çmimet e shtëpive nuk bien ndjeshëm, ata nuk do të kthehen në zonën e gjirit, edhe pse planifikojnë të jetojnë në Evropë për disa vite. We want to be someplace. Duam të jemi të stabilizuar kur fëmia ynë të filloj kopështin dhe shkollën fillore. Për 3 vjet po shkojmë të vlerësojmë nëse duam të jetojmë atje për një periudhë më të gjatë. Nuk mund të justifikohet çmimi prej 1.5 apo 2 milion dollar për një apartament me 2 dhoma gjumi. Në Shtetet e Bashkuara, punonësit e teknologjisë po lëvizin në shtete si Oregoni, Washingtoni, Colorado dhe Texas, ku janë përhapur kompanitë teknologjike. Mary Bailey nga California, e cila u vendos në Texas në vitin 2017 pasi burri i saj gjeti punë atje, u bë agjente imobiliare për të ndihmuar të tjerë të zhvendosin në Texas. Ajo e krijoi në Facebook faqen Move to Texas from California dhe ka mbi 200,000 anëtarë. So, it's just a lot. Jeta në Texas është shumë e qetë dhe më përballueshme. Kur jeton në një zonë më të përballueshme ekonomikisht, të hiqet një barrë rëndë si stresi. Por çdo të thotë ky migrim për luginën e Silikonit. We've always thought of Silicon Valley as a është fenomeni sipërmarrjes, inovacionit me një fokus të veçantë tek teknologjia dhe ndryshimi. Mund të jetë që lugina e Silikonit të bëhet thjesht një markë për të gjitha këto gjëra. Kjo ka kuptim për Brian Douglas, i cili thotë se teknikët krijojnë mjetet që mundësojnë punën nga distanca dhe se takimi personal nuk është i nevojshëm për shumë punë. Remote work and tech is. Teknologjia është sinonim i punës nga distanca, pasi të gjitha mjetet që mundësuan këtë erdhen nga teknologjia. Nuk ka arsye të takosh ekipin e punës në zyrë që të realizohet detyra. Ndërsa ekziston dëshira që gjërat të kthehen në normalitet pas pandemisë, duket se normaliteti mund të jetë duke ndryshuar në luginën e Silikonit. Materialin në vazhdim na një me një tjetër pasojë që ka shkaktuar pandemia e koronavirusit. Shumë të rinj në pamundësi për të përballur me barrën financiare janë rikthyer sërish për të jetuar me prindrit. Fëmijët e rritur të shkrimtares Mary Dell Harrington janë në shtëpi këto kohë, kur goditi pandemia, si djali edhe vajza e saj vendosën të linin qytetin e New Yorkut dhe të qëndronin me prindit e tyre në shtëpinë e tyre në shtetin Georgia. You know, we've all gone down. Të gjithë kemi ndjekur këtë kurb të mësuarit me Covidin. Kemi mësuar si të bashkjetojmë. Më ka bërë më shumë mirënjohëse ndaj fëmijëve dhe afërsisë që kemi me ta. We have. Për disa, kthimi përsëri me prindrit në shtëpi është një zgjedhje, por për shumicën dërmuese është një domosdoshmëri e shkaktuar nga pandemia për shkak të humbjes së vendeve të punës ose mbylljes së kampuseve universitare. Sipas qendrës kërkimore Pew, numri i të rinjve amerikan që jetojnë me prindrit është rritur me mbi 2.5 milion që nga fillimi i pandemisë. Por ekspertët thonë se pandemia vetëm ka përshpejtuar këtë prirje që tashmë ishte në rritje. And so now that people marry later, they stay in education longer, they. Të rinjtë martohen më vonë, ata qëndrojnë në shkolla më gjatë, bashkëjetojnë në marrëdhënie që mund të përfundojnë pas një kohe, kanë punë që janë afat shkurtra. Duhet më shumë kohë për të gjetur një punë që është afat gjatë. Nëse i bashkoni të gjithë këta element, është e logjikshme që më shumë të rinjtë jetojnë më gjatë me prindit e tyre. Be living with their parents or moving back home with their parents. 23-vjeçaria Rajoslava Zonova
U vendos në Shtetet e Bashkuara nga Rusia në vitin 2017 dhe ka jetuar me prindrit e saj qysh nga ajo kohë. Ajo thot se fiton mjaftueshëm sa për të përballuar apartamentin e saj, por beson se është më lehtë kalosh kohë të vështira pranë familjes. Zilton shto Nuk është se thjesht jetojmë së bashku si një familje. Nëna ime dhe unë jemi gjithashtu kolege. Ne punojmë në të njëjtën shkollë dhe përgatitemi për klasat së bashku. Kur filloi karantina, që ishte koha më e lumtur për mua, ne filluam të bëjmë art së bashku dhe filluam projektin ton. Ka qenë e zakonshme në Shtetet e Bashkuara që fëmijët të fillojnë të jetojnë veçmas nga prindrit e tyre pasi përfundojnë kolegjin. Por për 6 muajt e fundit, 22 vjeçari Fletcher Lowe ka jetuar me familjen e tij të madhe. Mendoj se ndonjëherë e stigmatizojmë të jetuarit me prindrit. Ndonjëherë e shohim atë si dështim, por unë mendoj se është ndryshe, sepse shumë herë, pa marrë parasysh sa shumë punojmë, jemi viktima të rrethanave. Merri rastin tim për shembull. Unë gjeta një punë pas diplomimit, por thjesht nuk mund të punoja për shkak të pandemisë. Just couldn't because, you know, there was a global pandemic. Kjo prirje është e vërtet për gjitha grupet etnike dhe është e vështirë të thuash nëse ajo do të ndryshoj pasi pandemia të ketë përfunduar. Ashtu si makinat pa shofer që bëjnë udhëtime në tokë kanë jetë autonome, po shfaqen si një mënyrë e re për të përshkuar oqeanet e botës. Materiali i hedhë një vështrim anijes autonome Mayflower, një anije pa kapiten që punon me energji diellore që do të udhëtojë nga Britania në Shtetet e Bashkuara duke përdorur inteligjencën artificiale. Ajo quhet Mayflower, por nuk është as pak e ngjashme me anijen e shekullit të 17 që solli pelegrinit në Amerikë. Anija e re Mayflower është autonome pas një pasager ose ekuipazh në bordin e saj dhe ajo kontrollohet nga inteligjenca artificiale. E prodhuar nga organizata detare jo fitimprurëse Promair dhe kompania teknologjike IBM, anija pa kapiten plotësisht autonome do t'i bëj homazhe pelegrinazhit original të vitit 1620, duke bërë udhëtimin transatlantik nga Britania në Plymouth të Massachusettsit prillin e ardhshëm. Shefi ekzekutiv i kompanisë IBM për teknologjinë Andy Stanford Clark thot se një nga qëllimet kryesore të këtij udhëtimi është mbledhja e të dhënave. Help us understand more about. Përmes këtij udhëtimi shpresojmë të mësojmë më shumë rreth ndikimit që ndryshimi i klimës dhe ndotja kanë mbi oqeanet. Pollution of the ocean. Anijet pa kapiten me aftësi autonome nuk janë një gjë e re, por ato zakonisht janë të telekomanduara ose të programuara për të udhëtuar në linjat e caktuara. Mayflower do të vetë drejtohet. Once it's out to sea, sa po të dalë në det jashtë diapazonit të rritit 4G, ajo do të jetë vetme. Ne shpresojmë që t'i marrim komunikimet satelitore, por nuk varemi nga ato. The ship needs to be able to. Anija duhet të jetë në gjendje të ndjejë dhe kuptojë vetë mjedisin e saj dhe të marrë vendime. Këtu hyn në lojë inteligjenca artificiale dhe programet e mësimit të makinerisë të kompanisë IBM. It's been trained on thousands of images. Anija është trajnuar për të identifikuar mira imazhe të gjërave të ndryshme në oqean që sistemi inteligjencës artificiale i kompanisë IBM i njeh dhe pastaj në bazë të këtyre të dhënave, programi vendos se cilën rrugë do të ndjek. Course it wants to steer. Duke përdorur kamerat dhe sensorët në bord, anija do të kryejë gjithashtu eksperimente të ndryshme shkencore. Studiuesit e dinë se suksesi i saj nuk është i garantuar. Cameras are going to break though. Kamerat mund të dëmtohen, mbulohen me pika uji dhe për këtë arsye mund të mos jenë në gjendje të përçojnë imazhe të qarta. Këto janë sfidat me të cilat përballemi gjatë krijimit të sistemeve për të shmangur dështimin e misionit. 400 vjet më vonë, teknologjia pa dyshim që ka evoluar, por trashëgimia e anijes Mayflower vazhdon të jetë fortë. Të nderuar teleshikues, ishin këto materialet e përgatitura për ditarin e sotëm. Ju kujtoj se ditari mund të ndiqet drejt për drejt në faqen tonë të internetit zëriamerikës.com, në YouTube dhe Facebook. Natën e mirë.